Pas shumë përpjekjeve të opozitës për lejimin e tërheqjes së 30% të mjeteve nga trusti, ky projekt legj nuk u miratua në kuvend. Nga 102 deputet në sall, 44 votuan për, 57 kundër dhe 1 abstenim, teksa pas votimit, opozita menjëherë lëshoi seancën e kuvendit. Deputetëve të vendosjes kanë votuar kundër kësaj nisme të iniciuar nga deputeti i PDK-s Bekim Haxhiu. Para se projekt ligjit të hidhej në votim, akuzat të shumta janë hedhur mes kryeministrit dhe deputetëve opozitar. Shefi i ekzekutivit, Albin Kurti, i ka përsëritur pohimet e tij se janë çeverit paraprake që kanë sjell këtë gjendje në Kosovë. Kjo iniciativë ligjore ka arsye domosdoshmëri për shkak të situatës nëpër të cilën po kalojnë qytetarët tonë, për shkak të krizës ekonomike, inflacionit dhe rritjes së çmimeve. Unë jam shumë interesuar të di se kë ke konsultuar për këtë, sepse nuk je i fushës. Unë do të vi këtu në seancë, edhe me respektin më të madh, do t'ju dëgjoj, atëherë kur për shembull ju ta merrni nismën e projekt ligjit për masazh. Por akuzat e kritikat vazhduan edhe më tej. Duket, kryeministër, që nëse kështu vazhdon me qëndrun zyre, edhe mos më ndëgju kërkesat të qytetarëve, keme pas edhe problemet të dhimbjes së shpinës, se keme pas nevojë edhe për fizioterapi, kështu që jemi gatshëm me të trajtu pa pare për atë punë, sa arë që ki nevojë. Unë nuk kam ditur, s'kam qenë njoftuar që nismëtari është doktor shkence. Nuk kam qenë njoftuar. Pra, ka PhD, nismëtari i kësaj iniciative ka PhD, ka doktoratur. Dhe unë besoj që kjo nismë ka ardhë sepse nismëtari ka doktoratur. Ajo që më bën mu pak më shqetësuar është ka tha kryeministri, sepse unë për kundrazi kom besu që kryeministri vërtet për kundër dallime beson në demokraci, në demos edhe në popull, sepse si i tillë është rrit politikisht edhe popullia ka dhonë 50% votave për me bo kryeministër. Dhe ky tha popullin s'duhet me vit. Pra tha duhet ekspertat me i vit. Unë nuk thash asnjëherë që popullin nuk duhet pyetet. Për kundrazi, thash populli është burimi sovranitetit. A sovran është shteti. Në republikë, në monarki është mbreti ose mbretëresha. Populli është burimi sovranitetit. Populli duhet pyetet. Por kritika ime ishte në pretendimin që nuk ka ekspertizë si populli. Kjo është gabim. LDK e ka cilësuar si zgjidhje të fundit tërheqjen e mjeteve nga fondi pensional, por që ka thënë se qeveria s'ka ofruar tjetër zgjidhje. Nuk ka ditë të vetme që ne si deputet, pavarësisht nëse jemi të opozitës apo ju, të pushtetit, që qytetarët e Kosovës nuk na shkruaj, nuk na ndalin në qytet duke na kërkuar që tua mundsojmë tërheqjen e një pjesë të mjeteve të tyre që i kanë kursyer në trust. Ndërkaq nga AAK kanë thënë se tërheqja e trustit është nevojë dhe se nuk është luks. Trusti është nevojë dhe nuk është luks. Prandaj, për krahën e padallime dhe nga ky vend, sot kërkesa e thirrja ime është kthejnë shpresën, gëzone e rrit një mirëqenjen e cindra mira qytetarve e familjeve të tyre. Projekt ligji për trustin disa herë ishte në rend të ditës në disa seanca, por që nuk ishte hedhur në votim.